Erdhi dje dhe na jepi. Ty si preti të të kërku shokët kur ti miri një herë një kohë që thoje unë jam perandori? Edhe na maja në mrapa ku shtatë e veta, sot je i ushtari fllishti aty. Se të baja mbrapa. Ça respekti do ketë për ty ato që të ka suportu. Se të baja mbrapa atë, E djalë shumë mirë. S'është i pamend ai. Nuk është i pamend. Fytyra jote, ti ke përfundu sa ku. Me thënë drejtën, as ordiner nuk është. Po që kur ka fillu me nejt me ty, ka çedu pak. Me thënë drejtën, me thënë drejtën. Jo, me thënë drejtën, O, zot, o, dhe pra kjo, Zari, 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 ik Zari, Zari. Nuk flet me njerin direkt, unë e kambën, o, vajze pa edukat. Ha? Si ka mundësi, si ja ku e ke? Të duhet Rogerti ty me fol me mirin, ha? Të duhet Rogerti, të duhet Rogerti, qa situate, moj, situata ja vetu, no, vajze dashur. Si je ti situata? Ku je ti situata? Ku je ti situata? Ha, qoni ju krijoni situata. Ju krijoni situata, ju situatat e forta. Nga niveli i mjellit jeni, nivel mjelli. Të lutem qatë nisësh konsumoje, mos e Edhe dje e hongri pa dashur nga ti. Që thash, alkoholi E kam të finalja, o shok, se s'mere me ty. Prisht them kush je. O, s'mere me ty, se kam të finalja. E kam të finale. Ju solla bira të është niveli alkoholit dhe i bixhozit. E kisha me ty, Apo se mi intereson Selini që thot. Mi intereson Selini që thot të ti. Para se me qenë Apo ti, apo, apo qik, apo, Mateo, apo qik. Qa jam unë? Mateo, apo qik. Miteo, apo qik. Jo, s'ke lugëm, jo. E kam thënë me Mateo, fjalë. apo pak. Mos, mos, mos. Si? Ati e kam nivelin, ati. Ti ke kunat që E kam ati nivelin. E kam unë kunat, unë jam unë mërë, unë maj përgjithësi për veten time mërë. Po jo, mos e kam pjellë unë kunatën. Buron nga Nuk e kam bërë unë kunatën. Njëjti burim familjar. Jam unë Selin, unë maj përgjithësi për Me Selin. majt përgjithësi ti. Ja tregon Me sa majt mirë përgjithësi je. ne për budalliqe të Zari, Rogert, ai thot kunata, ti fillon flet për kunatën. Ai thot miri, kjo filloi flet për mirin. O zar, o zar. Me shku te miri, imagjinoj sa guximshme je. Ti nuk shkon dot te miri, me cilin ke flet në krevat 50 ditë, o të duhet Rogerti. Të duhet Rogerti 50 ditë në krevat, të duhet Rogerti me shku ti te miri. Se po e vërtet. Po. Nuk je ma ordiner. O antiveriore. O antiveriore. Kontradikta. Ka me Selini që ka qu finale, o vlla. Qa të bëjmë ty? Ti ke marru punë. Antiveriore, ke thënë atë fjalë. Jo, më zemër, ti je mësu me kamuflu. Ti nuk je mësu me i zhvillu argumenta, ti kamuflon. Dhe çfarë ti kamuflon? Kur ti kamuflon e dashur gjëra kalben. Kur ti kamuflon kalben gjëra, ndërsa njerëzit nuk i hajnë mashtrimet dhe manipulimet e tua. Ti je mësuar të kamuflosh, ti je mësuar të kamuflosh, nuk e kamuflon dot deklaratën që ke bërë. Deklarata që ka bërë nuk do të harrohet kurrë. Dhe ti mbetesh një antiveriore dhe unë do ta kujtoj gjithmonë antivlera, antivlera e veriut, antivlera, o antiveriore, o antiveriore, o antiveriore, antiveriore, jo, avash ti zemra, se të kam pa dje në gradë shumë, shumë tullët, sepse kishe nevojë për debat dje, e qite këtë atë mlefin. O Rogerti, pse si e pak debat kësaj, se këtë mlefet i nxjerr te unë pastaj. Po e di, ajo s'ka guxim, atë guximi që ti kamuflon, atë guximi që të duhet ti e kamuflon, ja ku e ke mirin. Ja ku e ke mirin. Ja ku e ke mirin. Ja ku e ke mirin, ha? Apo do përdorësh Rogertin me shku te mirin, ha? Se s'ke guxim ti, ti s'ke guxim. Po s'do ta jap ai në strategjinë e viktimës ti. Jo, nuk funksionon më. Jo, kam qef të rri këtu.